Sot, vi me kokën lartë këtu. Kthej me kokën lartë në pesë, besë. Kemi bërë 4 shkolla të reja që nga koha e bab mëslymit nuk ishim bërë 4 shkolla të reja në 5. Shkolla 16 shtatori me fëmijët tanë të mrekullueshëm, japim një super duart rukitje ekipit tonë të valëve, të këngëve, çonin këmbë të shohin gjithë sa të mrekullueshëm jeni, e sa të bukur jeni, e sa me dhjeta jeni. E kemi bërë për këta fëmijë. Unë nuk e di si votojnë prindrit e tyre dhe s'ka pikë rëndësie. Unë nuk e di ç'a partie kanë antarësi prindrit e tyre dhe nuk ka pikë rëndësie. Unë nuk e di si e kanë mbiemrin dhe nuk ka pikë rëndësie. Unë nuk e di nëse janë dem babaden ose nëse janë të ardhur në pesë dhe nuk ka pikë rëndësie, se për ne ka rëndësi që çuna dhe gocat e pesës të ndroqit vaçarit të kenë super shkollat e reja siç i ka qendra e Tiranës. Kemi 4 shkolla aty. Ishim me Gentin të shkolla Bedrilla Gami. Ata që ishin përpara e kishin bërë lokalin muke dera shkollës. E kishin lënë shkollën, shkonte si ky zëtori, mrapsht. Ndërkohë sot kemi një shkollë të re që e hapim për pak ditë, kemi liruar territorin, kemi bërë lagjën e re, ashtu siç kemi bërë lagjën e re të Ndroqit, ashtu siç kemi bërë Sadrinurin shkollën e re Ndroq dhe mund themi me kokën lart, sa kishim takat, sa kishim fuqi, sa kishim mundësi, me gjithë vështirësitë e mbajtëm premtimin për çuna dhe për gocat. Kemi bërë 19 shkolla në fshat dhe kemi bërë 40 shkolla në qytet. 40 dhe 19, 59, ndoshta nuk mjaftojnë. Po pyetja është për ata të tjerët. Dakor, nuk mjaftojnë. Unë e di që kemi edhe 2 shkolla në Astir, edhe 2 shkolla ke liçeni that, edhe 2 shkolla në Sauk. Po e dini pse ne fitojmë në Astir, te liçeni that dhe në Sauk? Sepse në Astir, te liçeni that dhe në Sauk, njerëzit thonë, kush i ka bërë 40 shkolla në qytet dhe 19 fshat, do t'i bëj dhe shkolla tona. Kush ka quaj sjellësi në çdo fshat, do rregulloj dhe pallatin ton të fundit. Kush ka mbjell pemë dhe nuk ka mbjell sherr, do sigurohet që t'lulzoj çdo lagje dhe çdo komunitet të Tiranës sonë të madhe, Tiranës sonë metropolitane. Ne kemi vendosur si fushat që nuk do bëjmë harxhime. Sigurisht do bëjmë fushat, prandaj jemi këtu. Sigurisht do i themi dy fjalë, prandaj jemi këtu. Por ne ato stadiumi nga 100.000 euro, ato shpenzime me skena e me ndriçime, me foni, nuk na duan. Sa herë që mbaron fushata, kush ka punuar në bashkim me mua e di. Mbaron fushata edhe të hënën kur një pjesë feston se ka fituar, një pjesë shëron plagët e humbjes. Ne të bashkisë na duhet që të heqim gjithë posterat, të heqim të gjithë banderolat, të kruajmë të gjitha shtyllat, edhe të shërojmë zemrat nga njerëz që janë sharë dhe janë therë me njëri tjetrin, duke thënë lloj lloj mallkimesh. Ne si Parti Socialiste kemi marrë një vendim. Gjysmën e shpenzimeve të fushatës ne do ta mbjellim pemë, oksigjen, gjelbrim edhe pastërti. Sepse ne besojmë që kur fushatat mbarojë, kur ne ta kemi fituar këtë betejë, Tirana të ketë shijen e mirë, pavarësisht se Shumica janë të majtë dhe një pakicë ka ngel akoma me non gratën, pavarësisht këtyre ndryshimeve, të hënën mbas fitores sonë, njerëzit duhet thonë, fushata iku, po pemët ngelën, gjelbrimi ngeli, mjedisi ngeli.